Me uljet të temperaturave, sot shteti Ferizajt mori pamje tjetër pas rreshjeve të borës. Përveç borës, nuk munguan as ngrica dhe si pasoj kanë vështirësuar qarkullimin e qytetarve Ferizajas, si në zonën rurale, ashtu edhe atë urbane. Jemi me kompanit në teren dhe duke bërë edhe në krypës për shkak të acarit që është në këto momente. Shumë rrugë ka endet që janë të ngrira. Dhe për këtë ju bëjmë apel qytetarëve që të kenë kujdes të shtuar në komunikacion, sepse është gjendje e rëndë në për rrugë. Kryesisht është në viset malore, deri më tani kemi bërë hedhin e kripës në për rrugë të qytetit, rrugë kryesore që janë dhe në kalimet, kështu kemi vazhduar me shatrat, por pjesa malore që është Jezerci, Neredimja, Pleshina dhe Greme Gaçk janë pak sa më të rënduara. Kur ti tregoj se si pasoj e rrugve që janë vështirë të kalueshme, nuk kanë munguar as aksidentet. Bas të informacionit policisë që kemi edhe disa aksidente që kanë ndodhë të rritash, po jemi duke mundu me kompanit që të bajmë hedhin e kripës dhe të lirojmë të rrugë. Si pas Institutit Hidrometeorologjik, temperaturat për këtë javë do t'jenë minus 3 e minus 4 gradë Celsius në viset të ulta. Që nga mbrëmje, vendin është ndikuar nga masa të arit me presion të ullët atmosferik, kështu që jemi në ndikimin e masave të arit dhe në thotë me origjinë polare, janë masa të ftofta, të cila do të ndikojnë në ullin e temperaturave në dy vlerat ekstreme. Minimalit gjatë gjithë javës do të levizin ndikon minus 8, minus 7 në viset të larta, kurse në viset të ullët nga minus 3, ndikon minus 4 gradë Celsius, por që maksimalit gjatë javës do të levizin nga minus 1 deri në plus 2 apo dikon plus 3 gradë Celsius. Do të ketë erë kryesisht nga veri perëndimi, shpejtësia së cilës mund të arrijë nga 1 deri në 11 metra për sekond. Nga dita e mërkurë do të kemi thjellime të pjesme të cilat do të ndikojnë në uljen e temperaturave minimale dhe më tutje, kështu që orët e para të ditës mëngjesit do të jenë të me ngrica dhe mjegull, kurse në pjesën e dytë të sërish do të kemi ndikon vlerat pozitive 1 grad, 2 grad Celsius, dhe këto rreshtje që janë për momentin do të vazhdojnë edhe ditën e nesërme, rreshtje shiu dhe bore në disa vende të Kosovës, në vise malore kemi vetëm rreshtje të dendura të borës, kurse në vise të olta rreshtje shiu dhe rreshtje bore. Në të thotë intensitetit të olta deri mesatar. Dukshmërinë horizontale kemi për momentin 2 deri në 3 km, shtypja atmosferike është 1009 milibar, lagësia relative orit është 98%, kurse për momentin kemi pak erë nga ona veri perëndimore, por që shpejtësia saj gjatë javës do të arrijë deri në 11 metra për sekond.